بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Të dashurmiqë, vazhdojmë sot me pjesën e 5 të bisedave mbi historinë e Islamit në Shqipëri. Sikur përmenda edhe në bisedën e kaluar, edhe pse komunitete muslimane në Shqipëri ne gjejmë që në kohën e Bizantit dhe sulmeve apo kryzatave të katolikëve kundër ortodoksëve në Ballkan, në Shqipëri islamizimi merr hovë me ardhjen e Perandorisë Osmane. Sikur përmenda radhën e kaluar, Osmanët ndërtuan një shtet teokratik dhe qëllimi i tyre i deklaruar, të paktën në fillimet e perandorisë tyre, ishte që të bënin gazavat dhe futuat, pra të shpërhapnin islamin në tokat e të krishterëve. Osmanët kishin një mision kuranizues, në që se përdor termin e evangelizimit, që është termi evangelizues, pra kishin si mision që të evangelizonin apo të islamizonin popujt që ishin largë mesajit të vërtet të Kuranit. Ashtu sikur të krishterët në historinë e tyre, ashtu sikur ata bën me perandorinë e Konstantinit të Madh, me luftrat e shumta që papët bën nëpër Evropë, me mbretëritë e Merovingëve, me Habsburgët e të tjerë, duke kristianizuar më dhunë popujt e Evropës, sikur u kristianizuan gjermanët, suedezët, norvegjezët, danezët, britanikët e të tjerë, edhe osmanët, ashtu sikur perandorit të tjera, bën të njëjtën gjë. Tani, me ardhjën e osmanëve, sikur përmenda në herën e kaluar, rajonet të tëra të Ballkanit dhe të Anadolit, të cilat ishin dërmueshëm të krishterë, do të nisin dhe do të islamizohen. Në bisedën e kaluar, përmenda faktin që Osmanët, kur pushtojnë këtë që ne sot njohim si Shqipëri, do të instalojnë sistemin e tyre të sundimit, do të ndërtojnë administratën e tyre në për vëndet që ata do të vëndën kontrol dhe do të fillojnë dhe do të implementojnë ligjin islamik apo shëriatin, i cili ishte ligji i perandorisë osmane. Qytetet, sigur përmenda në herën e kaluar, janë qëndrat kryesore të islamizimit në Ballkan. Ne do të shohim qytete sikur Sofia, sikur Beogradi, sikur Shkodra, Janina, Selaniku, Afina, që do të kthehen në qendra popullatash myslimane. Islamizimi është një faktor qytetar. Do me thënë, qytetaria është ajo që bëhet myslimane, ndërsa malësit janë që qëndrojnë jashtë Pax Otomanikës apo sundimit otoman dhe qëndrojnë jashtë qytetërimit otoman. Të fakt, ne mund të shohim edhe në Shqipëri, të ne në Shqipëri islami është një fenomen qytetar. Ne kemi parë për shumë se si malësit e Tropojës, malësit e Gjirokastrës,
malësitë e mirëditës, nuk u bën myslimane. Arsyeja ishte se qytetërimi është diçka që implementohet në qytete. Sikur fjala bie sot ne mund të shohim në Shqipëri që shteti ligjor implementohet në Tiranë edhe në Durrës, po të shkosh në Bulqiz apo në Mirdit sheh njerëzit që bëjnë lloj-lloj gjërash. E njëjta gjë ndodh edhe në kohën e perandorisë osmane. Pushteti funksionon në qytete dhe në qytete është vendi që njerëzit bien në kontakt me kulturën e lartë otomane dhe nisin që të pranojnë fenë turkut, por edhe që të flasin gjuhën e turkut. Qytetet shqiptare që nga Korça, Gjirokastra, Berati, Prizreni, Tetova, Gostivari, Prishtina, Mitrovica, jo vetëm që kthehen në qendra Hoxhallarësh dhe Mullehësh që përhapin dijet e Islamit, por në të njëjtën kohë kthehen edhe në qendra të kulturës turke. Personat që mund të kenë patur fjala bie fatin që të vizitojnë Prizrenin, e kanë parë se si në Prizren sot e kësaj dite shehërlia apo qytetaria e vjetër ruan akoma gjuhën turke. Njerëzit që vinë nga fshatrat janë ata që flasin shqip, ndërsa qytetaria e vjetër në Prizren akoma fletë turqishtën. I njëjti fenomen mund të shihet në Gostivar, mund të shihet në lagjet e vjetra të Shkupit, mund të shihet në Tetove të tjerë, edhe pse në vitet e fundit, si pasoj e vërshimit të malësorve shqiptarë, në Kosovë dhe në Maqedoni, po kemi një farë mënyrë zhdukjen e gjuhës turke. Ama ky fakt që ne sot akoma kemi arritur ta shohim dhe të shmojmë në Kosovë edhe në Maqedoni, është i vërtet edhe në Shqipëri. Qytetet kthehen në qendra të administratës osmane. Hierarkia e njerëzve të ditur mëson dhe shkruan gjuhën osmane. Dhe këtë gjë ne mund ta shohim nëse vizitojmë institucione osmane që kanë ngelur akoma në Kosovë apo në Shqipëri. Fjala bie nëse shohim xhaminë e Tembeut, apo nëse shkojmë nëpër kalat e Lezhës e të tjerë. Ato pllakata që akoma nuk i kanë shkatruar barbarët nga populli ynë, janë akoma me gërma arabe dhe osmane. Apo në qovë se vizitojmë Vakëfe, në Tiranë nuk kam Vakëfe, se i ka vjedhë Lalieri me Edi Ramën, por në qovë se shkojmë në për qytetet të tjera në Shqipëri dhe shohim vare të vjetra Osmane, do të shohim që gjuha që është shkruetur është me gërma arabe dhe është osmanisht. Kjo të regon që gjuha që është folur në Shqipërinë Osmane, në kohën e perandorisë osmane, ka qenë osmanishtja. Ashtu sikur në qovë se dikush për ne shkon në Durrës apo në Apolloni dhe viziton monumentet bizantine që janë në për këto qytete dhe që do të shohim që në ato shkruhet në greqisht, që dëshmon për helenizimin e këtyre qyteteve, i njëti faktor ndodh me ardhin e perandorisë osmane, kemi osmanizimin e qyteteve. Qytete që nga Djanina, nga Selaniku, nga Shkupi, nga Shkodra, nga Gjirokastra, nga Korça, jo vetëm që popullohen me fise shqiptare, slave, vllahe që nisin dhe turqizohen, por në të njëjtën kohë popullohen edhe me familje që vinë nga tokat turke, arabe, iraniane e të tjerë.
Dhe faktikisht elitat e qyteteve që janë mullahët, hoxhallarët, shejlerët, dervishët, janë në shumë raste me origjina nga Anadoli, nga Irani, nga vendet arabe dhe kështu me radhë. Bilesisht kam përmendur në një video më herët, në kohën e kur Evlija Çelebiu e viziton Shqipërinë, tregon që në Elbasan, në Vlorë e tjerë popullatat mburreshin, shumë ndoshta edhe gënjenin për duke pretenduar për origjinën e tyre turke apo arabe. Ky fakt shihet edhe më vonë, e kam fjallën në shekullin e 18-19, në kohën e pashallëqeve të mdhaja, ku fjalla bie bushatlit e Shkodrës, me të cilët unë jam marrë dhe kam bërë edhe masterin tim të parë për familjen e bushatlive të Shkodrës, dhe kam lexuar edhe arkivin apo letrat e konsulve Venedikas. Bushatlit, që sot me nkrye ministrin e vogël Ditmir Bushati, janë krerët e Shqiptarisë, në atë kohë mburreshin, thonin, jemi turqë. Jemi pasardhës të Isuf Beu, nëse nuk e ka gaboj, një nga komandantët Osman që Sultan Mehmeti vendosi në Shkodër pasi i mundi dhe i vrau Venedikasit, italianët që mbanin qytetin në pushtim. Çfarë apo kush ishin disa nga arsyet që ndikojnë në islamizimin e Shqipërisë? Arsyet janë të shumta dhe ndoshta mua do më duhen me qindra orë biseda që ti numëroj gjitha. Por le të prekim një fakt apo disa fakte që shumë prej jush kanë shkuar nëpër këto shkollat e Shqipërisë apo të Kosovës, ku shqiptarët si pasojë e procesit të inxhinierisë sociale që bën nacionalizmi, gënjehen edhe trushplahen duke pretenduar sikur islamizimi shqiptarëve u bë me dhunë, sikur turqit erdhën edhe na vranë edhe na i përdhunuan gratë, edhe idiotësira të tjera. Këto idiotësira faktikisht janë shumë shqetësuese, por janë jo të vërteta. Her pas here unë shoh mirëditor katolik, politikan të tyre e tjerë që bëjnë edhe video, shkojnë edhe sulmojnë flamuj turq, shajnë islamin, sepse thonë që na përdhunoi turku për 500 vite. Unë nuk besoj që turqit i kanë përdhunuar katolikët tanë për 500 vite, se po t'i kishin përdhunuar tani do t'i ishin nipat tanë, do t'i ishin musliman, por kjo është pjesë e indoktrinimit dhe radikalizimit që kisha katolike me priftrit e saj psikopat bën si në Kosovë, ashtu edhe në Shqipëri, fakt që ka quar në krimin e shumë grupeve radikale në mesin e katolikëve, të cilët ne i shohim her pas here që jo vetëm konvertojnë njerëz me emra turq në Shqipëri, me emra Hidavere, Ganie, Mehmet, dhe janë mbushin mendjen, ja trushplejnë trunin, i thonë që jeni katolik. Jo vetëm që bëjnë këtë, po nxisin këta konvertët që të bëjnë edhe akte kriminale dhe terroriste, sikur janë rastet e sulmit kundër konsulatave turke në Prizren, djegjes së flamurit apo shkatrimit të flamurit turk në hidrocentralin e Mollës në Mililitë e tjerë. Megjithatë, le të dalim tek historia dhe të flasim me fakte. Si ndodhi islamizimi? Islamizimi ndodhi në disa mënyra, si ku shpjegova herën e kaluar. Njëra ishte puna e huxhallarëve Osman, të cilët në përmjet hapjes e mejtepeve, medreseve, i evangelizuan, i pagëzuan shqiptarët me lajmin e mirë, me Kuranin, dhe u mësuan atyre mesazhin që Allahu jep species që njës njërzore,
nëpërmjet të dërguarit të tij Muhamedit alayhi salam. Dhe në anën tjetër janë struktura të shtetit osmanë. Osmanët ishin një popull apo një familje shumë e zgjuar dhe perandorin ndërtuese që arriti të sundoj në kulminacionin e saj pothuajse shumicën apo gjysmën e botës së njohur të kohës. Osmanët do të sundonin nga Algjeria deri në Jemen, deri në Iranin e sotëm dhe do të shkonin deri në dyert e Vjenës. Pra ishin një perandori shumë e madhe, një perandori që paka shumë e shtriu pushtetin e saj në pjesët më të rëndësishme, por edhe më të i se sa perandoria romake e shtriu. Tani, një institucion që ndikoi në islamizimin në Ballkan ishte sistemi i defshirmes. Ju që keni shkuar në për shkollat e Shqipërisë apo të Kosovës, edhe që lexoni historianët ignorant dhe islamofob shqiptar apo kosovar, që nga Frashër Demaj deri te Petrika Thëngjilli, keni ardhur apo keni ndeshur konceptin e defshirmes. Koncepti i defshirmes ishte një koncept sipas të cilit, domethënë historiografia laik katolike shqiptare tregon që vinin turqit të rrëmbenin fëmijët e vegjël, i çonin ata në Stamboll, i bonin synat dhe i bonin musliman. Këtu hyn ajo mitologjia nacional katolike shqiptare, ku edhe Skënderbeun e tregon si viktim e këtij sistemi, domethënë historiografia jonë tregon që erdhën turqit në Kruja, morën babës tij dhe e morën peng, ky është termi që përdoret. Puna është kështu që sistemi i defshirmes ka ekzistuar në perandorinë osmane. Ishte shumë i rëndësishëm për islamizimin. Është e vërtetë që kur osmanët e nisën sistemin e defshirmes, mendohet në fund të shekullit 14 dhe kohën e Sultan Muratit parë ndoshta, ishte një sistem ku osmanët merrnin fëmijë të vegjël nga mosha 9 vjeçare dhe lart dhe i mbanin ata në portën e lartë në Stamboll, ku sultanët i përgatisnin ata si trupa speciale për perandorinë osmane. Ky sistem do të njihej si sistemi i kapokullarit dhe këta do të ishin shërbëtorët e sultanit, ishin rojet besnike të sultanit, pak e shumë sigurisht e garda preatoriane romake, e cila i shërben të perandorit romake, edhe osmanët i marrin këta fëmijë të vegjël, të cilët merreshin nga Ballkani dhe shumica ishin shqiptar dhe grek edhe slav, i merrnin, i çonin në Stamboll, i edukonin, këta konvertoheshin në islam, bëheshin musliman, vinin nga familjet krishtere, dhe më pas, këta fëmi ktheheshin në Ballkan, dhe do të islamizonin vëndin e tyre, familjet e tyre. Në qofë se në fillimet e sistemit të defshirmes, do të ishin fëmijë të krishterë që do të rekrutonin në këtë fushë. Më pas çfarë ndodhi është që korrupsioni që ekzistonte në perandorinë osmane e bëri sistemin që të kthehet me kokë poshtë, nga që në shekullin e 17 edhe 16 do të nisin që muslimanët do t'i çonin fëmijët e tyre në defshirme. Sepse e pan që ky sistem ishte një sistem që jepte shumë të mira familjeve që çonin fëmijët e tyre, se fëmijët e tyre pranë portës së lartë do të edukoheshin, do të ktheheshin në komandant, në general, në pashallar të ushtrisë osmane, shumë prej tyre do bëheshin vezira apo ministër apo grand vezira, kryeministër apo ulema
të islamit, dhe institucionit e fshirmes do të ishin njësoj si kur këto bursat që jep në ditët tona Italia, apo Greqia, apo Turqia, apo Amerika, në përmjet institucioneve si kur USAID, and Fulbright Scholarship, dhe qëfar kanë të Amerikanët e tjere, që më në fund do t'i jepnin karrierë fëmijëve që shkonin në këtë sistem shkollimi osman. Pra, sistemi të fshirmes është i rëndësishëm. Fëmijët që merreshin nga familjet e krishtera, pasi edukoheshin në Stamboll, do të udhëhiqnin ushtritë e sultanëve, do të ishin besnikët e sultanëve deri në vdekjen e tyre. Fillimisht devshirmet nuk lejoheshin të martoheshin, por me kalimin e kohës ata u lejuan që të martohen edhe të krijojnë edhe familje të tyre. Dhe është diçka me rëndësi që të theksojmë këtu që patronët apo udhëhesit shpirtëror të konvertimit të muslimanëve, të krishterëve në musliman, do të ishte tarikati Bektashive. Do të thënë, nëse ne sot në Ballkan kemi këta jezuitët, franciskanë, dëshmitarët e Jehovës që vinë dhe marrin musliman dhe i konvertojnë dhe i trushplajnë për të bërë të krishterë, katolike të tjerë. Në këto kohë ne kemi sistemin e kemi ndryshe. Kemi Islamin që është ambicioz nëpërmjet tarikateve të tij dhe në veçanti nëpërmjet sektit të Bektashive, nga që sistemi i devshirmes, nga i cili u krijua edhe armata e jeniçerëve, u themelua nga Haxhi Veli Bektashi, i cili është edhe themeluesi i sektit të Bektashive, edhe që vjen nga Irani, nga Horasani, dhe pasi bën marrëveshje me Sultan Orhanin, thot legjenda, krijon sistemin e devshirmes dhe të armatën e jeniçerëve. Ai prodhon musliman besnik ndaj sultanit, dhe këta musliman i shërbenin sultanit Osman, ashtu sikur shërbente garda preatoriane, si garanci për sultanët Osman që pushteti i tyre nuk do të sfidohet. Përveç sistemit të devshirmes, ne kemi edhe faktorë të tjerë që ndikojnë në islamizimin e popullatave. Disa nga këto faktorë janë disa faktorë të tjerë janë, si kur thash, sistemi shkollor. Dhe shumë e radhë, është, pra, kemi dy faktorë kryesorë. Njëri është joshja drejt pushtetit. Sistemi i devshirmes tregon këtë, se këta fëmijë të krishterë, duke hyrë në shërbim të portës së lartë, janë si kur shqiptarët që sot, çfarë nuk bën që të hynë në ushtrinë amerikane, në NATO e tjerë, nga që e din që duke u bërë ushtar të NATO-s, komandant të NATO-s, do të kenë rroga më të mira, do të jetojnë në Bruxelles, në Washington e tjerë. Pra është pushteti, tamam sikur sot shqiptarët po kthehen në amerikanist dhe në NATO-ist. E njëta gjë ndodh në këtë kohë, domethënë që popullatat e Shqipërisë kërkoj falje që herë pas here përdor termin shqiptar, pasi termi shqiptar është modern. Por këto popullatat arraute, slave, greke, vllahe që kemi në Ballkan, në përmjet sistemi të devshirmes, arrin që të bëjnë karrierë në perandorinë osmane, që të ngrihen në hierarki dhe kështu islamizohen. Faktori tjetër është faktori i davetit në Ballkan. Ne do të kemi instalimin e shumë urdhërave fetare. Një nga ta ne e përmëndëm që është tarikati i Bektashive, i cili është nga urdhërat e parë
fetar që vinë me Osmanët në Ballkan. Dhe duhet të përmend diçka që është me shumë rëndësi për studiuesit e historisë së perandorisë osmane. Në perandorinë osmane, edhe pse perceptimi është që perandoria osmane ishte perandori sunnite, në fakt nuk është kështu. Perandoria osmane ishte një perandori heterogjene nga ana fetare, e kam fjalën për Islamin, jo vetëm për fete tjera që ekzistonin. Ishte një perandori heterogjene ku Islami nuk ishte sipas versionit felabie të Arabisë Saudite sot, ku vetëm një rrym Islami ekziston, por Osmanët kur vinë në Ballkan vinë me shumë tarikate. Shejlerët e tarikatëve, Halveti, Sadi, Kadiri, Nakshibendi, Tijani, e të tjerë, se nuk po më vinë gjithë mundje, së bashku me Bektashi që sa po i përmënda, kishin këtë frumën e futuatit, biles shpesh, do t'ishin shejlerët me besimtarët e tyre militantë, sigur është, rasti i Bektashive me Jeniçerët, ata që do të merrin iniciativën për të sulmuar tokat e të pafeve, e kaurëve, për të përhapur lajmin e mirë të Islamit. Pra, ashtu sikur fjala bie shën Kirili me metodin do të çonin fjalët e Ungjillit tek slavët. Ne do të kemi dervish Bektashi që nga Sari Saltik Dedeja, për të cilin legjenda thotë që ka ardhur në Ballkan në shekullin e 13. Do të janë pra dervish lerët, ata që do t'i paraprin ushtrisë dhe institucioneve shtetërore osmane për të përhapur lajmin e mirë, mesazhin e Kuranit. Perandoria Osmane, deri në kohën e Sultan Selimit të parë, do të ishte një perandori heterogjene, ku syni edhe shii do të garojnë me njëri tjetëri për përhapjen e mesajit të Islamit. Bektashit, kush ka lexuar fletoren e Bektashive të Nain Frashrit, apo një teologjinë e tyre, janë ithna asheri, janë 12, është besojnë në 12 imamët, edhe pse ata janë një sekt i shiizmit. Nakshibendit, në anën tjetër, janë sunit militant, ama gjëja që i bashkon këto tarikate që faktikisht kishin bindje të ndryshme mbi teologjinë e fesë, ishte shpirti i përhapjes së mesazhit të Kuranit në popujt që ishin akoma në errësirën e ignorancës apo xahilijes, sikur përmendet në terminologjinë islame. Kush ka vizituar Budapeshtin, do të shohë aty që aty është Türbeja e Gülbabait. Gülbabai ishte një dervish Bektashi, i cili kur Osmanët pushtojnë Budapeshtin, Budën, sa ishin pjesën e Budës, ai bie shahid në vdes aty. Dhe më pas besimtarët e ti ingrejnë edhe tyrben, këtë tyrbe e ka restauruar për para pak vitesh në qeveria turke në përmjet tikës, pasi është një farë mënyre monument kulture otoman. Vazhdojmë me pjesë, pas pak do të bëj pjesën e dytë të kësaj bisede dhe do flasë për faktorët të tjerë që të shërë islamizim. Salam aleikum. Salam aleikum, Abdullah. Vazhdojmë me pjesën e dytë të bisedës që përbëja mbi arsyet e islamizimit të Shqipërisë në kohën e perandorisë osmane. Dhe sigur po thoja më herët, kemi një mori tarikatesh që vinë në kohën e perandorisë osmane, të cilat në një farë mënyrë garojnë me institucionin e ilmijes. Osmanët
në qofë se në fillimet e tyre ishin një perandori heterogjene, një numër tarikatesh ishin që bashkoheshin rreth rreth sultanit, në anën tjetër kishin edhe ulemat e tyre, të cilët ndiqnin shkollën sunnite. Sikur përmenda më herët, Islami në Ballkan hapet nga tarikate të ndryshme, sikur Bektashit, Halvetit, Kadirit, Rufait, grupe të ndryshme alevitësh, por këta që i përkasin Islamit sufist, vinë në paralel me Islamin sunnit, i cili përfaqësohet nga zyra e shehur Islamit. Sikur e përmenda më herët, Osmanët, kur pushtojnë Konstantinopolën, kthehen nga një shtet i rëndomt, që nisi si beylik, me marrjen e Konstantinopolës, ata kthehen në perandori, sepse ata marrin dhe pushtojnë kryeqytetin e perandorisë bizantine. Dhe Sultan Mehmet Fatihu, i cili besonte se ishte njeriu i shenjtë që përmendet në hadithet sunnite, ku thuhet që para ditës së Qiametit muslimanët do të marrin Konstantinien, dhe ai komandant që do ta udhëheqë këtë ushtri është më i miri komandantëve, dhe ajo ushtri që do të hyjë në këtë qytet do të jetë më e mira. Sultan Mehmeti, pasi e merr Konstantinien, ekzaltohet në një farë mënyre, sepse shumë emir dhe kalif arab, Umayyad, Abbasid, dhe Osmanët edhe më herët ishin munduar që ta merrin Konstantinopolën, por Konstantinopolja ishte një qytet i pathyeshëm. Dhe marrja e Konstantinopolës nga Mehmeti i dytë, për ata që duan më shumë informacion, mund të shohin shumë filma që të regojnë se si Mehmeti e mori Konstantinopolën nëpërmjet teknologjisë superiore ushtarake dhe topave shumë të fuqishëm që i kishte për të thyer tre mure të mbrojtëse të Konstantinopolës. Pra, Mehmeti pasi merr Konstantinopolën, kërkon që të përmbushin një hadith tjetër që ekziston në shkollën sunnite, që thotë që muslimanët do të marrin Jerumetejn, të dy Romat. Dhe çfarë bën ai është që pasi merr Konstantinopolën, ai zbarkon në Shqipëri, ku Shqipëria kthehet në bazën kryesore të Sultan Mehmetit, pasi ai ndërronte që të merrte edhe Romën, biles Sultan Mehmeti i helmohet edhe vdes në Shqipëri. Disa mendojnë që ishte papa që e helmoi katolikët. Dhe në këtë kohë krishterimin e zuri panik i madh, nga që Perandoria Osmani ishte superfuqia absolute e botës dhe Osmanët besonin që ata do ta merrnin edhe Romën. Dhe papa në atë kohë edhe e zhvendosi kishën katolike nga Vatikani për në Avignon të Francës. Në këto sulme që Sultan Mehmeti drejton kundër Italisë, ai do të ndihmohet nga shqiptar të islamizuar. Kërkoj falje termin shqiptar, ata ishin arboresh, arnaut të islamizuar, dhe kryeveziri i sultanit Mehmeti në këtë kohë ishte Gedik Ahmed Pasha, për të cilin Ismail Qemali dhe familja e Vlorajve mborej, do më thënë, edhe thoshtë që ne jemi nipat e Gedik Ahmed Pashës. Gedik Ahmed Pasha drejtoj trupat Osmane drejt Italis, pushtoj brindisin dhe Osmanët ishin gati që të zbarkonin, por Sultan Mehmeti i dytë vdiq. Pra, le dalim edhe njëherë te çështja e islamizimit. Islamizimi në kohën e Sultan Mehmetit ndodh si një proces heterogjen. Kemi grupe shiite, kemi grupe sunnite që garojnë me njëra tjetrën.
perandori osmane ishte një perandori heterogjene, dhe ky heterogjenitet u ruajt deri në fund, dhe që ne e dëshmojmë në ditët tona në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni. Për shumë, në qofse dikush viziton Tiranën, apo Prizrenin, apo Prishtinën, do të shohi ekzistencën e teqeve, që vinë që nga kohë e perandorisë osmane. Kemi teqe Halbeti, Rufahi, Tijani, Kadiri, Saadi, Bektashi, e të tjerë. Por, që ndonë me islamin e perandorisë osmane? Në qofse, deri në kohën e Sultan Selimit, ka një tolerancë në perandorinë osmane, ku ne shohim grupe nga më të çuditshmet, kur Sultan Selimi i parë pushton në Kairo dhe merr edhe Mekën edhe Medinën dhe e shpall veten e tij kalif të Islamit, ai kërkon të synizoj me dhunë të gjithë tarikatet që ekzistonin në perandori dhe gjithashtu kërkon që të islamizoj me dhunë të gjithë popujt që jetonin në perandorinë e tij, biles kërkon që të imponoj edhe gjuhën arabe si gjuhë që do të flitet nga të gjithë banorët e perandorisë osmane, qofshin ta ortodoks grek, bizantin, arnaut, slav e të tjerë. Në këtë kohë, si shtregon edhe Hafiz Ali Korxha në gazetën Drita Islame, Shejhul Islami i kohës, një harrova emrin, për Shejhul Islamin duket ishte me origjinë nga Korxha, çohet kundër sultanit, se sultani jep vendim që thotë do të islamizojë me dhunë të gjithë subjektet e perandorisë time, apo kulli, koncepti ishte shërbyësit e njëse, koncepti i subjektit është pak koncept që më modern që sotën britanikët. Edhe Sultan Selimi jep urdër që do të ketë islamizim dhe arabizim me pahirë në gjithë perandorin. Shehu Islami i del kundër dhe i thot sultanit, i thot la i krahefidin, që Zoti urdëron në Kur'an që nuk ka dhunë në fe. Dhe Sultan Selimi, cili njëhet në perandorin e Osmanë dhe si Javus Selim, apo Selimi Tmershëm, sikur Ivan Grozni, Ivani Tmershëm, që ishte në farë mënyrë një farë Stalini i Otomanëve, tërbohet me Shejhul Islamin, ja kput kokën, por procesi i islamizimit dhe arabizimit në dhunë nuk ndodhë. Sikur Osmanët të kishin dashur dhe sikur Hoxhallarët të bënin një sy qorë për atë që thotë Kurani, sikur kanë bërë papat e Romës vazhdimisht duke u çuar mbi mesazhin fajësor të Jezu Krishtit. Ne sot slavët, grekët, bulgarët, gjithë fqinjët tanë do t'i kishin vëzër musliman dhe do në thonin selam aleikum. Edhe këta ekstremistët katolikë do në thonë që në thonë në aktheu turku me dhunë dhe në bëri musliman, sot do t'i kishin vëzër musliman, ndoshta i do i kishin me mjekra dhe do në thonin selam aleikum gjithë didon. Por e që Osmanët nuk e bënd të gjë. Dhe në perandorinë Osmane, deri në fundin e saj, shumica e popullatës ishte e krishterë. Duhet të mbani mund këtë. Ishte e krishterë. Osmanët nuk ishin politika islamizuese. Do më thënë që të bënin konvertime masive të njerëzve në islam. Islamizimi, si që përmonda më herët, ishte proces qytetarë. Qytete sikur Afina, sikur Sofia, sikur Beogradi, do të ishin dërmueshëm musliman. Por, një pyetje që shumë veta e bëjnë, edhe shumë historian ignorant shqiptar që nuk din histori osmane i bien shkurt, por shumë veta e pyesin është si ndodhi që shqiptarët u kthyen musliman kaq shumë. Japin lloj-lloj teorirash, jo na rrahu turku, jo na vuri gjizjen, jo na përdhunoi grat, etjer, etjer. Por fakti është që muslimanët që sot jetojnë në Shqipëri dhe në Kosovë nuk janë të gjithë shqiptarë. Shumë janë muhaxhir. Le të marrim Tiranën.
në Tiranë, përveç fiseve turke që erdhën në kohën e perandorisë osmane, fiste turke erdhën shumë në Tepelen, biles emri i qytetit Tepelen, se kam harruar ta përmend më herët, është turqisht, është Tepedelen, do të thënë Maja e Kodros, biles edhe Ali Pash, Tepedenli Ali Pasha, apo Ali Pash Tepelena, si që kja ka të ndarizojnë dhe ve emri, më burej thoshtë që jam turk në origin. Dhe dalim tek Tirana. Tirana në kohën e perandorisë osmane kishte qytetin dhe kishte dy qendra katunarie, katunaria e ndroqit me katunarin e Baldushkut. Po të bëhet një studim antropologjik, del që katunaria e Baldushkut janë bjond, janë lëkur bardh, ndërsa katunaria e zonave që jetojnë në ndroqit janë më brunë. Nga zonat e ndroqit edhe më mbrapa, deri në Durrës, gjem fshatra me emra sikur ndroq, Qizmeli, Arapaj, që do të thotë Arab e tjerë. Dhe kjo tregon për popullatat e ndryshme që janë vendosur në kohën e Osmanëve në këto zona. Shumë pleqtë të vjetër të zonave të Baldushkut, kur i kam pyetur nga keni origjinën, thonë kemi nga Molle Kuqe. Koncepti i Mollës Kuqe apo Kızıl Elma në Perandorinë Osmane ishte kufiri ndërmjet krishterimit dhe islamit. Sepse legjenda tregon që kur Sultan Suleiman al-Kanuni dërgon atë sadrazëmin e tij që të marrë Vienën, Pargali Ibrahim Pasha, i cili ishte Arnaut nga Çamuria, ishte Çam, i thot shko tek ai qytet i thot dhe duhet të më marrësh ato mollët e kuqe, bëj fjalë për kupolat e kuqe të kishave të Vienës. Ama çando është popullatat myslimane dhe islamin gjatë 500 viteve të perandorisë osmane nuk e përqafojnë vetëm shqiptarët, por e përqafojnë edhe hungarezët, edhe serbët, edhe vlehët, edhe rumunët, edhe maqedonët, e grekët, e çfarë gjëra. Për shembull, kush ka lexuar për luftën e Mores, kur grekët bënë shtetin e tyre, do të shohë që kur u bë rebelimi grek, ata i masakruan myslimanët e Mores, e Athinës, edhe çfarë ndodhte? I masakronin dhe i përdhunonin. Dhe popullatat myslimane që i zinte paniku, shkonin drejt Turqisë. Dhe Turqia e asaj kohe ishte Shqipëria, Kosova. Ka studime në Kosovë për muhaxhirët e Mishit, dhe pas kongresit Berlinit, luftës ruso-turke, kur Serbia bën masakra dhe merë vilajetin e Mishit, ne kemi me qindra e mira musliman nga Serbia që e lënë Serbinë dhe shkojnë në Kosovë. Dhe ardhja tyre e çonë në 90% numrin e muslimanëve të Kosovës, pra e muslimanizon Kosovën, jo e shqiptarizon, se procesi shqiptarizimit është më i vonë. Dhe që të thotë kjo? Që ashtu sikur kemi muhaxhirët që vinë nga Mishi në Kosovë, ashtu kemi edhe grupet të tjera muhaxhirësh që vinë kohën fjela bie Sultan Abdul Hamidit, Qerkes, që popullojnë fush Kosovën. Ky fenomen ndodhe edhe në Shqipëri, ku Osmanët sjellin Tatar, sjellin Qerkes, sjellin Musliman nga Hungaria. Biles, unë mendoj që shumë nga këto popullatat e zonës Baldushkut janë muhaxhir ose nga Serbia ose nga Hungaria. Si që përmënda në bisedën e kaluar, ku mora si rast studimi Shkodrën, dhe duke cituar Hamdi Bushatin të regova që familjet aty janë nga Dagistani, nga Anadoli, etjere tjere. Sikur kemi edhe këta italianët e Benedikasit, Austriakët e Gjermanët, që eshit, apo Harapët, me Anton Harapën, që ishin Arabë, kryshterë që e shqiptarizojnë vetën e tyre, i njëti fenomen do kudo në Shqipëri dhe në Kosovë.
kemi popullata turke, popullata boshnjake, në Shkodër, ku shkon, në Durrës, ke banon me mbjemi Tibari, Mikshiqi, Haveriku, këta janë boshnjak. Janë boshnjak që kur sërbët apo malazezët mundin Turqin, që Turqia apo ishin muslimanët arnaut, sepse muslimanët arnaut ishin shumica në këto zona. Pra, kur binte Turqia, muslimanët vëndas vriteshin, përdonoheshin dhe detyroheshin që të tërhiqeshin në tokat e Turqisë. Ky fenomen ndodhë gjithandej, kemi për shembull rastin e familjes Ismail Kadares. Disa historianë turqë që unë kam folur, ata më kanë thënë që ai është nga Trabzoni, bilës është një historian i respektushëm otoman që më ka thënë që ka dhe defter që të regon që ta erdhen nga Turqia. Por mbiemri Kadares, Kadar, në hungarisht, do të të që kitsh, dhe unë dyshoj që këta mund tjenë familje muslimanë shungarez dhe Kadareja, kur e ka rishpikur vetën e ti nga Ismail, e ka bërë Is, dhe tani bërë kur ishin katolik, dhe më thënë. Të ke fundi zbërnë edhe aq keq, dhe më thënë, se për këthehet në rënjët e tia hungareze. Ju në Kosovë që e shikoni këtë video, ju keni muhaxhir pa fund, dhe më thënë, nga ta magjar, se që është një idiot, një ku di gjohë flamur magjari që më shanë her pasere. Këta janë magjar, janë hungarez, dhe më thënë këta kanë arë nga Hungaria. Kanë arë dhe janë ngurë në Kosovë. Keni pastej muhaxhir pa fund, keni familje me mbiemra Spansa e muhaxheri, me lavdrim muhaxherin e famshëm e tjerë, dhe këta e muhaxher. Këta e njerës që nuk janë prej Shqipnije, por janë prej Serbije, prej Hungarije, që kanë ardhur në Shqipëri dhe në Kosovë, dhe duke rënë në këto vise, ku gjuha dhe populata më e lashtë ka qenë arbërore arnaute, kanë adoptuar këtë gjuhë. Ama, jo këtë gjuhë që flasën sot, do flasim një leksion tjetër, se si u shpik Shqipja moderne. Në qita të darim pas në kohën e Perandoris Osmane, si që po thoja, muslimanët shqiptar, sorry për termin shqiptar, duhet them arnaut, me konvertimin e tyre, u i ngranuan, u integruan nga Osmanët në sistemin e tyre perandorak. Arnautët kthehen në shtyllën kryesore të sundimit turk në Ballkan. Sikur e tregon edhe historiani amerikane Barbara Jelavić. Këtë e thoshte edhe Sultan Abdulhamid Hani, rahmet past, ku thoshte që unë perandorin e mbaj me dy popuj, me arnautët, që ishin ushtarët, rojet, vrasësit, mujahidinët, gjihadistët, kriminellët e sultanit, dhe me arabët, të cilët prodhonin ulemat, shejderët e tjerë. Si kur thot, aji diktumi latin, et oriente lux, et occidente dux. Ka orienti vjen drita, nga perëndimi vjen duket, vjen ata që të vrasin. Dhe shqiptarët ishin ata të hurit edhe të litarit, dhe më thënë që i shërbyen turgut. Sepse në Perandorin Osmane, turqit nuk kanë qenë shumica. Biles edhe kur ata turku me arnautët e ti bën turqin moderne, turqit original që janë turqit foles në turqit janë 30%. Të tjerët janë kurd, janë arnaut, janë bulgar, janë sërb, janë grek, të cilët u turqizuan me krimin e republikës, si kur edhe neve në Shqipëri dhe në Kosovë shqiptarizuan gjitha të minoritete. Tani, shqiptarët kthehen aq të rëndësishëm në perandorin e islamit, Perandorin Osmane, sa që ata do të prodhojnë disa nga kokat më të mdhaja të kësej perandorie. Përmënda më herët që kër Sultan Mehmet Fatiu erdi në Balkan dhe mundi këtë heroin slav të Shqipnisë Skënderbeun, i cili arratisi maleve, generalet që udhishnin trupat
Osmani ishin arraun që nga Balaban, pasha i famshme, drite Gedik Ahmet Pasha, stër-stër gjyshi i Ismail Qemalit. Shqiptarët janë ata që quan ushtritë e islamit kundër krishterimit, jo vetëm me Gedik Ahmet Pashën që do i qonte kundër Romës, por edhe me Pargali Ibrahim Pashën, i cili ishte musliman nga Çamëria, nga PDU-ja e Shpëtimit Drizit që tani bën krysh me këto katolikët që ka futur në parti. Dhe Pargali Ibrahim Pasha është ai që rrethon Vienën në vitin 1529. Edhe në rrethimin e dytë të Vienës, prap Osmanët, do të shojnë Shqiptarët, shumë vetë atë janë nga Berati, nga familja e Shqipëri Lidhve, me kryevezirin Kara Mustafa Pasha. Shqiptarët janë ata që me Mehmet Ali Pashën do të dëbojnë imperializmin francez nga Egjipti dhe do të krijojnë Egjiptin modern. Ibrahim Pasha do të jetë ai djali i Mehmet Aliut që do të vinë more, do të shkatërroj rebelët grek, shumë prej cilëve ishin Arvanitas ortodoks, që u rebeluan kundër perandorisë osmane. Kemi pastaj Ali Pasha të Pelenën që krijon pashallokun e tij dhe në kohën e Aliut ne kemi një islamizim shumë të madh të jugut të Shqipërisë dhe këtë duhet ta mbajmë mend. Domethënë, nëse ka ndonjë person që ka dikuar në islamizimin e Arnaudëve, e Vlehëve dhe të Grekëve, ai është Ali Pasha. Aliu ka përdorur edhe dhunë në islamizimin e oponentëve të tij. Ky është përjashtim Ali Pasha. Kemi Bushatllitë e Shkodrës me në krye famshmi Kara Mahmud Pasha Bushatllia, i cili jo vetëm që bante nën Sheriat dhe nën Haraç Malinezi dhe ne ka digur se ti një 2-3 herë, por hyri në konflikt edhe me Osmanët se donte që edhe Venedigun, Venecia, së bashku me Beun e Tunizis ta vendose nën Haraç. Aq të këqij kanë qenë Arnaudët kur vjen puna për të bërë luftë për Islamin. Pastaj në perandorinë Osmane shqiptarët sundojnë gjithandaj, ne nuk kemi nevojë që të zjatemi shumë këtu, mjafton që dikush të lexojë Eqerem Bey Vlorën dhe do të shohë që nga Jemeni, Libia edhe deri kudo që ka shkelur këmba e turkut, praktikisht ishte këmba e Arnaudit. Këtu të përmendim disa nga krerët e perandorisë osmane, që nga reformatori madh Koçibeu, nga Ilias Pasha, nga Mimar Sinani, nga Koprullu Mehmet Pasha, nga Omer Brioni, nga Patrona Halili, nga nga Ahmet Kurt Pasha, nga Ibrahim Bushati, i cili u bë edhe Beyler Beu i Rumelisave të tjerë. Domthonë, me pak fjalë është kjo që perandoria osmane, edhe pse u themelua nga dera e Osmanit, faktikisht u sundua në shumicën e rasteve nga shqiptarët. Në një bisedë që kam patur me Ahmet Davutoglu, ministrin e jashtëm të Turqisë, vite më herët, para se Ahmeti të mërzite me mua kur jam shkuar kundër tij për idiotsin gjihadin e Sirisë, Ahmeti më thotë që ose se thotë shiko thotë në perandorinë osmane thotë 500 vite thotë unë jam ka konja, nuk ka një konjalit vetëm që ka qenë kryeministër thotë. Kurse në këto 500 vite më shumë se gjysma e kryevezirëve ishin shqiptarë. Dhe numri varion nga 42 deri në 35. Pra, e imagjinoni vetë se si u kthyen shqiptarët. U kthyen në shtyllën kryesore të sundimit turk në Ballkan dhe të sundimit osman. U kthyen në heronjë të islamit. U kthyen në sikur përmend edhe Sami Frashëri. Shqiptarët luftuan për islamin nga Hungaria e deri në Aceh dhe Sumatra, kur shkuan kolonizatorët holandezë, osmanët dërguan një flotilje me trupa mujahidinësh osman dhe këta u hiqeshin nga shqiptarët. Osmanët i njohën Arnaudët si pjesë integrale e tyre, por është diçka që ky koncepti Arnaudit
ishte më shumë koncept perëndimor që përdorin osmanët, nga që njerëzit në Shqipërinë osmane e ndanin veten e tyre në Tosk dhe në Geg, dhe osmanët Toskërin, pjesën nga shkumbimi e sipër, do më thënë epirin, e njihnin si Toskallëk, ndërsa zonën nga shkumbimi, do më thënë, e lartë, e quanin si Gegalëk, apo Gegalëk. Në shekullin e 19, sipas statistikave osmane, thuhej që Arnautët ishin në rreth 70% musliman, katolikët, duke futur në dorë datat e Kosovës, mendoheshin që ishin në rreth 10%, ndërsa ortodoksët, që shumica ishin në jug të vendit, ishin 20%. Kuptohet që ndërsa kjo ndarje në Toskë dhe Geg ekzistonte, koncepti i shqiptarisë nuk ekzistonte, për të cilin unë dua të flas më vonë. Por sikur përmenda më herët, është që ortodoksët hynin, ishin millet më vete, muslimanët ishin millet më vete. Do të thënë, edhe pse gjeografikisht era bie në Toskëri, mund të përshkruaj si Tosk një krishter me emrin Jani dhe një musliman me emrin Ali, kur vinte puna tek ndarja, këta ishin dy popuj më vete, dy millet më vete, nuk merrnin e nuk jepnin me njëri tjetrin, vetëm kur dilte ndonjë musliman budalla që shkonte dhe i rrëmbente vajzën të krishterit, edhe muslimanët si njerëz të pushkësh që ishin kanë bërë abuzime, por nuk ka qenë politikë shtetërore osmane. Dhe kjo është mënyra pak a shumë se si u hap Islami tek shqiptarët. Për konkluzion, në fund të shekullit 19, Arnautët dhe koncepti i Arnautlukut ishte koncept gjeografik që osmanët e huazuan nga latinët, Albania edhe nga grekët, ishin me shumicë musliman. Nuk do të thotë që ishin shqiptar etnikisht të gjithë. Sikur jam munduar të argumentoj në këto video që kam dhënë deri tani, njerëzit ishin të grupeve etnike të ndryshme, por në konceptin gjeografik, ata shiheshin si Arnaut. Dhe pas revolucionit francez, kur në Evropë krijohet shtetkombi i parë, që është Franca, ku masoneria franceze pasi shkatron kishën katolike, nisë të frëngjizoj, francezizoj me dhunë francezët, dhe popujt rreth Evropës shohin me zili, do më thënë, sukseset e Francës republikane me Bonapartin e tjerë, dhe të gjithë fillojnë me Gjermanët, me Italianët, në radhë, fillojnë që t'i imponojnë banorëve të tyre që të Gjermanizohen apo të Italianizohen, edhe muslimanët e Turqisë fillojnë të mendojnë me terma etnik. Por, deri në Kongresin e Berlinit, ta themi, gjëja që ishte më e rëndësishme për muslimanët e Ballkanit, e Turqisë, e Shqipërisë, ishte feja e tyre. Ti duhet isha ose i krishterë, ortodoks apo katolik, ose musliman. Rëndësi kishte feja, dhe feja ishte faktori kryesor. Osmanët i kthyen shqiptarët dërmueshëm në musliman. Shqiptarët u kthyen në shtyllën kryesore të Islamit në Evropë. Në parët e tyre dhe xhamitë shqiptarëve i gjen qinga peçin në Hungari, kur dikush shkon në shofi xhamine i Gjakov Ali Ahmet Pashës, te pushtimi i brindisit nga Deg Gedik Ahmet Pasha, dhe kudo që perëndoria e Islamit sundonte. Selam aleikum, Ahmet Pasha.